Shikues të nderuar, ju përshëndes. Do të jemi bashkë në ditarin e Kosovës për sot, ku memuar Rosal Babedo, ndër të tjera do të ndiqni. Bashkimi Evropian nuk ka kritika për tonet kërcënuese të presidentit Aleksandar Vučić, e kundërta e përgëzon atë. Zëvendësi Peter Stano mirëpriti thirrjen e Vučić për riintegrim të serbëve dhe u kërkoi palëve të angazhohen në mënyrë konstruktive në dialog. Prishtina në anën tjetër deklaron se nuk trembet nga kërcënimet e Aleksandar Vučić. Krye parlamentari Glauko Njufca ritekson për pjekje për vendosjen e rendit dhe ligjit në veri, ndërsa shtoj se dialogu për këtë vit ka vdekur. Beogradi deklaron se masat serbe për veri u nisin zbatimi nga 1 nëntori, qëndrim që kundërshtohet nga autoritetet në Prishtinë. Ato zotohen për mbrojtjen e sovranitetit dhe konsiderojnë lëvizjen e Vučić sinjal dëshpërimi për humbjen e ndikimit në veri. Ju njohim gjithsesi me zhvillimet kryesore. Bashkimi Evropian mirëpret thirrjet e presidentit Aleksandar Vučić për integrimin e serbëve të veriut. Zëdhënësi Peter Stano u bëri thirrje dy vendeve të angazhohen në mënyrë konstruktive për dialogun, ndërsa konfirmoi se të martën mbahet raundi i ri bisedimeve në nivel negociatorësh. Në konferencën për shtyp të para pak ditëve, presidenti serb Aleksandar Vučić praktikisht u kërkoi ndërkombëtarve ta mbështesnin në zhbërin e shtetit të Kosovës, teksa renditi një sër masash dhe kërkesash që në Kosovë u pan si kërcënuese. Por Bashkimi Evropian duket se ka zgjedhur të bëjë një vesh shurt sa i përket toneve dhe mesazheve të fjalimit të Vučić, që ndër të tjera përmendje dhe mundësinë e pushtimit të veriut, duke u përqendruar tek thirrjet e tij për riintegrimin e serbëve. Në një reagim për Radion Evropa e Lirë, zëdhënësi i BE-s Peter Stano tha se e mirëpret diçka të tillë, ndërsa u kërkoi të dyja vendeve që të angazhohen në mënyrë konstruktive në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve. Ne e mirëpresim nga dëshmërinë e shprehur nga presidenti Vučić për të vazhduar angazhimin në dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Pozitivisht e marrim edhe thirrjen e tij për serbët e Kosovës, që të marrin pjesë në zgjedhjet në Kosovë dhe të riintegrohen në të gjitha institucionet e Kosovës, nga të cilët janë larguar në vitin 2022. Me së tjera është pjesë e masave dhe e kërkesave të njoftuara nga Vučić ishte shpallja dhe mbajtja e zgjedhjeve lokale të lira dhe demokratike në veriu në Kosovës, si dhe kthimi i serbëve në drejtorinë rajonale të policisë së Kosovës për veriun dhe kthimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve serb në funksionet e tyre. Stano tha se BE-ja vazhdimisht i ka bërë thirrje Beogradit që të inkurajojë riintegrimin e serbëve në institucionet e Kosovës dhe Prishtinës që ta mundsojë atë. Stano konfirmoi se të martën do të zhvillohet raundi i ri bisedimeve në nivel negociatorësh, ku në fokus do të jetë implementimi i marrëveshjes së orit dhe zgjidhje e çështjeve aktuale që po frenojnë përparimin. Kërcënimet e Aleksandar Vučić nuk na trembin e as nuk na bëjnë përshtypje. Kështu i është përgjigjur krye parlamentari Glauko Njufca planit 7 pikësh të Vučić. Konjufca tha se po përpiqen të vendosin rendin dhe ligjin në veri, ndërsa shtoi se dialogu për këtë vit ka vdekur. Kërcënimet e Aleksandar Vučić nuk na bëjnë përshtypje. Kështu u shpreh krye parlamentari i Kosovës Glauk Konjufca, teksa komentoi planin 7 pikësh që presidenti serb prezantoi pak ditë më parë. Ai theksoi se në veri të vendit janë të pranishme institucionet e sigurisë, për këtë arsye nuk shqetësohen dhe friksohen nga kërcënimet. Sipas Konjufcës, Vučić po tenton të ruajë në Kosovë atë që nuk e ka më. Tash Vučići po tenton mi rujt ato që nuk i ka më. Po kërcënon Republikën e Kosovës përmes kësaj që e pam, përmes konferencës ti për shtyp. Mirë, po ky është një kërcënim i cili, me thënë të drejtën, nuk është se na bën shumë përshtypje. Ne nuk friksohemi, nuk shqetësohemi, sepse në atë pjesë të vendit janë institucionet e Kosovës, janë institucionet e sigurisë. Konjufca shtoi më tej se pas bojkotit të serbëve nga institucionet vendore, Kosova ka qenë para dy opcioneve. Jam i sigurt që po të kishte qenë opcioni vjetër politik në Kosovë, do të kishim përfunduar negociatë. Po kjo nuk ka qenë opcioni jonë. Opcioni jonë është kushtetueshmëria me çdo kusht. Do mund të qoftë edhe përmes përdorimit të organeve të sundimit ligjit. I pyetur se a pranon Kosova që në takimet në Bruksel të diskutohet për veriun, Konjufca tha se dialogu ka vdekur për këtë vit, ndërsa lidhur me akt akuzën për sulmin terrorist në Bajnës, krye parlamentari poi se nuk duhet ketë vonesa, ashtu si që ka ndodhur me përpilimin e akuzës.
Ministri i Punës dhe Çështjeve Sociale në Serbi, Nemanja Starović, ka thënë se plani i tyre për të ndihmuar serbët në veri mund të fillojë të zbatohet nga fillimi nëntorit, por nga qeveria Kurti e bëjnë të qartë se shteti i tyre nuk do të lejojë që asnjë plan serb të zbatohet në territorin e vendit. Në një prononcim për A2CNN, kryetari i Komisionit të Ligjeve në Parlament, Adnan Rustemi, flet për një fushatë të koordinuar me Serbinë kundër Kosovës. Ndjeki materialin e Tomo Ravdias. Shteti i Kosovës nuk do të lejojë që të zbatohet asnjë plan i qeverisë serbe në territorin e vendit. Është përgjigja që qeveria në Prishtinë i jep ministrit të Punës, Veteranëve dhe Çështjeve Sociale në Serbi, Nemanja Starović, që deklaroi se disa nga masat e miratuara nga Beogradi në 14 shtator do të nisin të zbatohen në fillim të nëntorit. Kryetari i Komisionit të Ligjeve në Parlamentin e Kosovës nga radhët e vetëvendosjes, Adnan Rustemi, thot në një prononcim audio për A2CNN se bëhet fjalë për një fushatë të koordinuar me Rusinë kundër shtetit të Kosovës. Në temi përpjekja radhës së Serbisë për të instrumentalizuar serbët e Kosovës, për të cënuar funksionalitetin e shtetit Kosovës, është pjesë e fushatës në koordinim me Rusinë kundër natyrisht shtetit Kosovës e stabilitetit në rajon. Në anën tjetër, Kosova është e përkushtuar për të ashtrirë sundimin e ligjit në tërë territorin e saj, për garantuar rendë lesh kudo. Rustemi thekson se interesat e qytetarëve të Kosovës, duke përfshirë edhe ato të serbëve në veri, mbrohen dhe garantohen nga institucionet në vend. Serbët e Kosovës janë qytetarë të Republikës Kosovës, shteti i Kosovës ju garanton atyre gjitha të drejtat dhe gjitha mundësitë dhe natyrisht edhe do të mbështesë në kuptimin e integrimit të mirëfillt dhe të plot në realizimin të drejtave të tyre, të interesave të tyre në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Duke ju referuar kërkesës së Vučić për kthimin në status quo para se Kurti të merrte mandatin qeverisës, Rustemi vënë në dukje se Serbia është e dëshpëruar që nuk ka mendikimin e saj në veri pa mekanizmat kriminal si Radojčić dhe strukturat e tij. Dëmi brenga e Serbisë është fakti që tashmë i ka humbur ndikimin që kishte dikur, madje edhe ajo kërkesa për rikthimin e status quo-s para qeverisë Kurti është në një renon thirrje për të qenë qeveri të mëparshme, kur toleronin strukturat paralele e kriminale në veri të Kosovës, dhe ishte shprehje e dëshpërimi që nuk e ka Radojčićin dhe strukturat të tij në veri të Kosovës. Kryetari i Komisionit të Ligjeve e bëri të qartë se Kosova është e përgatitur për të mbrojtur tërësinë, qytetarët dhe sovranitetin e saj. Kërkesa e presidentit serb Aleksandar Vučić që prokurorët dhe gjyqtarët së bashku me stafin tjetër të rikthehen në punë shihen si mas dëshpëruese kjo pasi ata e kanë pasur mundësinë e kthimit të tyre prej kohësh, duke qenë se dorëheqjet nuk i ishin miratuar. Ndjeki materialin e Ideal Golës. Prokurorët dhe gjyqtarët serb së bashku dhe me stafin mbështetës mund të rikthehen në sistemin gjyqësor dhe atë prokurorial të Kosovës. Kjo për faktin se Këshilli Prokurorial dhe ai gjyqësor nuk i kanë pranuar dorëheqjet e tyre me arsyetimin se ato nuk ishin të vullnetshme, por të imponuara. Ndër kërkesat e presidentit serb Aleksandar Vučić ishte edhe rikthimi i tyre në punë, por njohësit e drejtësisë, kjo kërkesë është dëshpëruese, pasi ata e kanë pasur derën të hapur, mjafton që të dorëhequrit të kenë vullnet për kthim. Kërkesa e Vučićit do të thotë nuk ka pothuajse asnjë vlerë. Dhe varet nga vetë gjyqtarët dhe prokurorët a duan të kthehen. Dhe Këshilli Gjyqësor dhe Këshilli Prokurorial i Kosovës sigurisht që me vetë faktin që si kanë miratuar dorëheqjet e tilla, atëherë kalon mundësinë e hapur që të njëjtit të kthehen. Faktin që të njëjtat nuk janë aprovuar, atëherë a vlerësoj që duhet të dërgohet një shkresë e re në cilën konstatohet përkatësisht kërkohet që të revokohen përkatësisht mos vlerësohen ato kërkesa për dorëheqje dhe të njëjtit të i kthehen punës ku kanë qenë. Ndaj prokurorëve dhe gjyqtarëve të cilët kanë pasur probleme me ligjin e të cilët kanë marrë pjesë në tubimet politike të organizuara nga lista serbe, janë marrë masa deri në shkarkim. Për prokurorët e gjyqtarët serb që mendojnë të kthehen në punë, ju kërkohet që të mos bëjnë lojën e Vučićit. Të gjithë ata të cilët do të kthehen në sistemin gjyqësor dhe në sistemin prokurorial, do të duhet që të vazhdojnë të thotë që të jenë besnik kushtetutës, ligjeve të Republikës Kosovës, dhe të mos bëjnë gabime apo shkelje të cilat pastaj mund t'i vënë ata qoftë në procedurat disiplinore apo masat e tjera të cilat mund të shkojnë edhe tek shkarkimi i tyre. Në nëntor të vitit 2022 nga Prokuroria Themelore e Mitrovicës dhanë dorëheqjen 10 prokurorë e 22 persona staf mbështetës.
ndërsa nga gjykata themelore e Mitrovicës u dërhoqën rreth 150 serb, gjyqtar dhe staf mbështetës. Njësa venjore me theks veçant ka nevoj për staf gjyqtor, staf prokurial, ku do t'i kryen detyra dhe përgjegjësit për shka janë të mandatu me kushtetut dhe ligjë. Dorëheqjet e serbëve erdhën pas vendimit të listës serbe që të gjithë serbët duhet të largohen nga institucionet e Republikës së Kosovës, pasi qeveria po këmbgulte në ndalimin e qarkullimit të automjeteve me targa ilegale serbe. Kosova thot se nuk ndihet e kërcënuar dhe as e habitur nga deklaratat e presidentit Aleksandar Vučić, por realiteti është se masat dhe kërkesat e shpallura prej tij pak ditë më parë duhen parë me shqetësim, veçanërisht nga ndërkombëtarët, të cilët edhe këtë herë po zgjedhin heshtjen përballë përpjekjeve gjithmonë më të qarta të Vučić për të legjitimuar qëllimet dashakeqe në veri. Për këtë çështje do të bisedojmë sot me analistin dhe njohësin e çështjeve të sigurisë në Kosovë, zotin Lulzim Veliu. Zoti Veliu, ju përshëndes dhe faleminderit që na bashkoheni sot. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Si komentoni ju masat apo kërkesat e njoftuara nga presidenti Vučić? A përkojnë ato me realitetin dhe a janë të realizueshme? Po kërkesat e Vučićit janë shumë sa të çuditshme edhe të neveritshme, pasi ne të gjithë jemi të shmitar të asaj se çfarë ka ndodhur në periudhën e fundit në pjesën veriore të Kosovës. Ne e dimë që pikrisht Vučić dhe politika serbe që i bëri thirrje policisë së policëve serb të dorëzojnë uniformat e policisë së Kosovës, ju bëri thirrje të gjithë prokurorëve dhe gjykatësve të largohen nga vendet e tyre të punës dhe të mos e njohë shtetin e Kosovës, ndërsa tani del me kërkesat e njëjta që në Kosovë duhet të organizohen zgjedhje dhe sërbët të marrin pushtetin në ato komuna. Pra ishte një taktizim jo i mirë, jo i qëlluar dhe plotësisht i dështuar i Vučićit në aksionin e tij, e sidomos e gjitha ajo përfundoi si është më së keqi për Serbinë me rastin e sulmit në Balçka në 24 shtatorin e vitit të kaluar. Pra ne jemi dëshmitarë se e gjithë ky aksion çfarë e kanë ndërmarrë komuniteti sërb, apo disa pjestarë të komunitetit sërb, ta qenë i dështuar dhe tani duke parë se kanë humbur pozicionet, kanë humbur në teren, ata janë të interesuar që në çdo mënyrë të rikthejnë situatën që farë ka qenë para 24 shtatorit të vitit të kaluar. Dhe ne jemi dëshmitarë të asaj se Kosova ka organizuar zgjedhjet e lira, mirë po pikrisht politika serbe ka ndaluar qytetarës të mos jenë pjesë e këtyre zgjedhjeve, ndërsa dhe ne tani kërkon që të bëhen zgjedhjet që komuniteti serb sërish të rikthehet në pozicionin e tyre dhe pastaj përveç të gjitha këtyre dëshiron që me përfundimin e gjithë kësaj, pra me aksion i ti, të legitimohet duke e krijuar edhe asociacionin e komunave për komuna pra me shumicë serbe. Kjo është qëllimi, mesa duket, është qëllimi i ti. Mirë po të gjithë këtë aksion dhe të gjitha këto veprime të Vučićit arsytohen me presionin që është duke pasur nga Rusia dhe nga Putini. Njoftimet e fundit apo avancimi i Ukrainës në luftën kundër Rusisë dhe në territorin rus e ka bërë që Putini të jetë shumë më jashtë dhe të kërkojë më shumë nga Serbia në mënyrë që të krijohet vatra të reja të krizës në Ballkan, qoftë në Bosnjë apo në Kosovë. Dhe ai do të provojë të gjitha mundësitë që do t'i vijë në dorë për të arritur të qëllimet e tij, pra jo që nuk ka provuar gjithçka, mirë po e vetmja një që nuk ka arritur apo nuk do të arrit të bëj asnjëherë është edhe një sëm pushtarak kundrejt Kosovës. Pra ju e shihni këtë një plan të koordinuar ngushtë me Vladimir Putin, apo jo? Definitivisht gjithçka që ndodh nga politika sërb, nga Vučići dhe është e koordinuar shumë mirë me politikën ruse dhe me presidentin Putin. Nuk ishin rastësishme vizitat dhe koha e qëndrimit të Vulinit në Rusi dhe takimi i tij i direkt me presidentin Putin. Këtu bëhet fjalë për një ministër të qeverisë serbe që shkon në Rusi, qëndron disa ditë dhe takohet me presidentin
me presidentin Rus Putin, pastaj vizita edhe e Dacicit në Kinë, pra të gjitha këto janë të koordinuar dhe të gjitha e ka një qëllim të caktuar. Prishtina e sheh këtë një lëvizje të dëshpëruar të Vučić si një përpjekje për të rifituar ndikimin e humbur në veri. Kujtojmë se së fundmi nuk ja doli dot të mobilizonte serbët në Trazira në anën kosovare të kufirit. E mendoni edhe ju njësoj? Unë përdalim nga qeveria, apo nga unë kam një mendim ndryshe dhe unë mendoj që nuk duhet parë në këtë mënyrë, edhe në çopse është tillë ne duhet të diplomacia kosovare do të jetë shumë aktive, duhet të shfrytëzojë rastet e tilla, pasi që ne jemi shumë dëshmitar të asaj se çfarë ka bërë Serbia gjatë gjithë kohës, nga asgjë është munduar të krijoj probleme dhe ka shkuar me thirrje deri në Këshillin e Sigurimit, ndërsa ne heshtim dhe thua se s'po ndodh asgjë. Pra kemi një diplomaci që në fakt është në gjumë, është në gjumin dimror. Pra është një diplomaci që për gjithë kësaj periudhe qeverise nuk ka bërë asgjë për të kundrejt Serbisë, apo edhe për të arritur dhe të një marveshje, apo edhe për internacionalizimin, apo edhe për të sjellur në njohje të reja. Pra është qeveri, është diplomaci që deri më tani për 4 vite qeverisë nuk kemi asnjë rezultat pozitiv. Si e shihni ju, zoti Veliu, reagimin e komunitetit ndërkombëtar lidhur me çështjen? Sot BE tha se e mirëpret thirrjen e Vučić për reintegrim në veri, por asnjë fjalë për kërcënimet e tij dhe thirrjen për zhbërjen e shtetit Kosovës. Po, është pak i çuditshme se me thënë të drejtën pas marrëveshjeve të fundit që Serbia bëri me Gjermaninë apo me kancelarin Scholz për minierën e litiumit, pastaj edhe marrëveshjen që u arritën me Macronin, me presidentin francez Macron, unë mendova se tani më jemi në një fazë të ri kur Serbia po ndërmerr diçka konkrete drejt riktimit të tyre nga bashkimi evropian dhe nga Evropa, aty ku duhet ta kemë vendin, dhe në një farë mënyre mendova se tani ka orë momenti kur këta do të ndajnë rrugën me Rusin dhe me Putinin. Mirë po nuk gjati shumë dhe kemi vizitën e Putinit në Rusi. Unë mendoj se tani me bashkësia ndërkombëtare, bashkimi evropian në këtë rast më konkretisht, por edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk duhet të sillen në këtë mënyrë, duhet të jetë shumë agresiv ndaj tyre, se politika sërbe nuk merr vesh për popullorçe me atë me gjuhën e dialogut. Pra atyre duhet t'ju rënë fort dhe duhet t'ju bëhet me dije se ose duhet ndohen përfundimisht, ose duhet që Serbia si vend të izolohet nga i gjithë komuniteti ndërkombëtar. Mbetemi pikërisht tek çështja e dialogut. Brukseli konfirmon takimin e ri në rand negociatorësh në Bruksel dhe flet për më shumë angazhim për zbatimin e marrëveshjes së Ohrit, por a mund të flitet ende për një marrëveshje ndërsa Prishtina thot se dialogu për këtë vit ka vdekur? Po, në dëgjova deklaratën e kryeparlamentarit Kosovës, i cili thotë se dialogu ka për këtë vit ka vdekur, deklaratë që për mendimin tim nuk është e drejtë, nuk duhet të thënë, edhe në qofë se një gjë e tillë është dhe edhe me të vërtet ai dialog ka vdekur, unë mendoj se një gjë e tillë nuk duhet të vijë nga ana kosovare, nga politikë bërësit e Kosovës, pasi që rrugë tjetër për normalizim të marrëdhënieve nuk ka, dhe të fundit Kosova dhe Serbia kanë arritur një marrëveshje në parim, më janë pajtuar të dy vendet, nuk kemi në shkrim, mirë po në parim janë dakorduar për marrëveshjen për normalizimin e marrëdhënieve, dhe unë mendoj se interes më shumë se i Serbisë është i Kosovës që kjo marrëveshje të çohet në fund dhe njëherë për gjithë mund të ndohemi nga dialogu, të ndohemi nga Serbia dhe ti rikthehemi politikave integruse, por edhe politika për zhvillim ekonomik të vendit, gjë që kanë ngjecur në vend, domthonë në çështjen e integrimit të Kosova është e fundit, në aspektin ekonomik Kosova është e fundit, nuk kemi zhvillim, nuk është duke bërë asnjë gjë pozitive në atë vend, fatkeqësisht. Ju falenderoj shumë që ishit me ne sot dhe ndatë opinionin tuaj. Faleminderit, kënaqësi.
Shikues të nderuar, kemi mbërritur në fund të ditarit të Kosovës për sot. Ritakohemi sërish nesër. Bashkë, natën e mirë.